Partia Demokratike e dënon me ashpërsin më të madhe këtë anti-kushtetues, policesk dhe banditesk të Edi Ramës. Kjo është një përpjekje e shëmtuar për të rikthyer censurën në Shqipëri. Kjo vjen nga një qeveri që e ka ngritur me kohë sektorin e agitacion propagandës, të marhua nga mëma e vetë biologjike, Partia e Punës. Kjo vjen nga një qeveri që ende ka në sirtar një projekt ligj që e quan anti-shpifje, por që nuk është asgjë më pak se sa përpjekja për të heshtur median dhe kufizuar kundërshtarët politik. Reagimi fuqishëm i të gjitha organizatave botërore të medias nga Brukseli në Washington e dëshmon këtë gjë. Kjo vjen nga një qeveri që i dhunon, i bullizon, i kufizon dhe i çon për riedukim gazetarët, që guxojnë të bëjnë pyetje të papëlqyera me nalpmatsinë e tij që Enver Hoxhës i ka kopjuar jo vetëm huqet, por edhe kostumet.